Gjithë një ditë mbarë, një ditë të bukur, jemi këtë ditë e njëjtë, transmetimi drejt për drejt ditë e re nisë në këto momente në Ora News, live, kudo, në çdo cep të Shqipërisë, në çdo cep të botës, në internet, në val digitale, në val analoge, dhe në val radio. Pse kur e the analoge, pse si? E theksova sepse së shpejtë do ta heqin sinjalin analog. A kupton? Çdo ket më vetëm digital. Analoge dua. Çdo gjë do bëj. Sa smart që, jam shumë smart. Si ai vaji që kisha marrë me vete. Kishin nxjerr smart me 4-2. Unë i kam vënë në syrin një smart i kabrio. Se tani për Tiranë, për verë. Atëherë, kërkohet sponsor general. Jo, e kam gjetur, kam fol vetë. Do të vetë, oke, mirë. Me gjitha të, unë nga që i dashurë e makinat e mbaja, dhe s'pëlqen, edhe kur vinë me Ferrari të këmë, nuk më në gjithë, dua makinat e mbaja gjithmonë, forever and ever. Mirë mëngjes shqiptarë, mirë mëngjes, mirë se jeni zgjuar në këta 19 prill, e pa besueshëm fakt se iku edhe 15 ditë që i pari prillit edhe po hymë në 15 ditëshin e dytë, jemi në 15 ditëshin e dytë, ne do t'jemi bashkë si gjithmonë deri në orën 9:50, mënyrat për të ndjekur ditë e re janë pa fund. Jemi në tri në digital, përveç normalisht kanalit normal të televizorit tuaj, jemi gjithashtu edhe në 96.7 MHz, apo në Facebook, mjafton të shkoni në Ora News, por është dhe një mënyrë e re që Besina e ka sjell, mjafton që në smartphone-in tuaj të shkarkoni aplikacionin Ora News. Jemi live aty në ndishtin në përmjet celularit tuaj. Jacob Forever është artisti ditës për sot, ne do të ndjekim me njëherë klipin e ti të parë, e më pas Zogu do të na vi deri në fund, se është e njëte, Zogu ka informacione për të shkëmbyer, nuk e di që atë me është, a i do të largohet pak për temën të pi kafe, që të vi fuqishëm në orën 9:10. Jështë ty maja lapë si të shkëtë. Po kushele, kushele. Ok, bugur. Shkëmë të klipi i parë. Edhe mirëja ka bërë, se në fakta i është vëtër. Si puna se pas me Nastradinin, e ke për asysh? Jo. Ma thua njërë. Se që është një nga këto barcaletat me Nastradinin, që këthen, i thot vajzës, që thua i vetëm jo. Ja kemi në gjecu Nastradinit shkretë kokë. E ke për asysh edhe i thot të ashimartohet me gocën e mbretit, edhe i thot mbretit, i thot thua jo, thot që është dojgjë. E ke për asysh edhe i thot e ke problem, thot me jo, Nastradini si i zgjuar, tha, ja mori kala nga brënda. Dhe si për fundim, jot, e këthyra në një po, ishte problem shumë i madhë. Po ja ku jemi të po të Hermesit, i cili vjen tashmë me gazetat. Për para, duhet të shkojmë tek një super urim. Pse, kush e ka? Sot ka të lindje një grua e fort, në fakt, në më thënë, atë memorien në esoli motra e vetë, Alba, që e përshëndesim shumë fort dhe në ndjekë gjithdo mëngjes, Ilva Tare ka ditë lindjen, sot, si një dash, dhe e dija që Ilva është dash, po nuk e dija që ditë lindjen e ka sot. Si një dash i papar që është, mbetet femër e guximshme, mbetet femër shumë garipe, dhe mbetet shumë femër që për cjellë, pra, nuk mund t'i është vetëm e bukur dhe mos për cilësh asgjë, po ajo ka gjithë receptorët i flasin. Ilva, ne të kemi shumë gjanë personalisht, ti e di, kështu që të përshëndesim shumë rime për ty, edhe 100 pranvera të tjera. Edhe 100, Ilva, ndërkohë që, si që keni ndjekur në kodë të fundit, në fakt, Darka, ora 8, lajmet orës 8, në Ora News, për shkak të saj edhe të modelit të rishë solë, janë këthyrë në një, po them në një edicion lajmesh, super interesant dhe shumë, jashtë zakonisht shumë të ndjekur, tashmë dhe gjithë kote fund, besoj dhe për një kohë shumë të gjatë, do t'jetë shumë ndjekur, dhe Ilva është gjithmonë ai personi që prodhon gjëra vërtet shumë të bukura. Ilva dhe 100, edhe 100 të tjera, t'jeshe lumtur me familje dhe një shka tjetër. U gjykove kur rrotulluja të karigen këshu në rinin të ndë, e ja tani të duan prap, e kanë shqiptarët, se e këta, mos e vërë, gjykoj njërë, pasajt kërkojnë kur del tjetra që s'di me falë. Tani, dashët janë femrat jo, po meshkujt janë shumë kërnatës, ta sigurojnë. Që dashët vetëm po gjetën do njërën t'i marin në i lek. Ta është për në ditë e qyllë gjithë ja. Nuk e di kjo urimi këtu që ka mon. Urimi je, urimi është nga kukësi. Urimi, edhe ti këtë ditë linë e kure ke? Ka kaluar? Që s'na i ke thëna, po s'ke qënë fare këtu? E paske pa e shikon që dole të kërnat së liku të ti, s'paskarë fare. Shkojmë të të sfidojmë, baci, boci, stambo.
thami? Etje të gjithve mirë në njës. Për shëndetje, happy birthday, digi-digi-dak, digi-digi-dak. Për shëndetje, urime për gjitha to që kanë ditë lindje në sante. Shumë urime për ty. Shumë urime për ty. Shumë urime dhe për mua. Pra, unë i bëj para prit dhe testime. Që e ka pra për të gjithë që nuk e di zogu e ka me një mbëdhjet korrik. Pra, me mbëdhjet korrik e ka mami i zogut. Jam korrekte? E di, o Dajan, shumë, unë e bëj gjithmonë. Me dhjet duke gëdhirë një mbëdhjet. Po, edhe këtë like e thënë. Kjo shpjegon shumë gjëra. Shpjegon se si ti vesh atletet e mamit. Jo, nuk i kam vesh, më ka një dy muj. Kam parë uaf, Samir ma ke kujtu. Po, kam dru dhe koa, normal, s'ke pjetëri, s'ke vesh. Samir ma kujtove, mi gotëse. Me vërte ka një, jo vdekësha, nuk i kam vesh, vetëm robat e mija, ka një dy muj, kam vesh. Ti me mamin për një ditëshin që keni diferencë ose orë, ti e bëj mamatët të njaj. Më mire u ma, se bia e u samurat. Te di qoni ke Selvia e o sta mura. Më mire u ma se e bia e o sta mura. Do nga qo shta lava për një t'linë tate? Do nga qo. Si do t'a djegim. Do t'a djegim, ha? Unë jam në plaja. Zakonisht. Për t'linë t'ime do ke shumë supriza. Mi me gjithë jemi në punë, zemi në terën do nga kapit. O zogu. Po jeta. O zogu, o biri, t'ka ble zemra parfum. Happy birthday, digi-rigi-dak, digi-digi-dak. Pa pëse bose ua, po, po, po. Ka qep, ma. Atëherë kaloj me një herë. E qori fytin, e qori. Më falë, zogu, për para se të kalojmë, të prefshin të këshia djarë e bi. Amin, ishala se në këputi syri. Se më duket si kur këto ditë ke qënë bushë me dashuri, zogu. Dhe gjo mua. Apo përja fuskaton. Ja, dhe gjo mua. Zakonisht intuita ime nuk gabon. Intuita jote nuk gabon kur një e dyta. Atëherë, është një dashuri shumë e madhe për punën që unë bëjë në këpërë. Zogu, edhe atë tjetër unë punë ke, për kë punë ke fjallë? Mos bëkë shumë lajkës. Unë një punë bëjë, ato tjera t'janë plotësusë. Pra, televizioni është primaria, pra unë shumë vetën shumë gjatë në këpërë. Zogu, pyetja ime është e drejtë për drejtë dhe unë dua po ose jo. Për që lidhe ka primara, apë jo? A don t'i gjesh me luftë të turqin? Zogum, a ke qeni dashuruar këto dit apo intuita ime po më trathton sot? Digjo, me thonë të vërtetën. Unë të ndjej të karikuar, zog. Digjo, shpirtin të atë për zotin. Unë të ndjej që ti ke shpërthyr ujrat, zog. Nuk ka shpërthyr gjë, jo. Digjo, është këput peri tamponit, zog. Ke shumë gabim. Më digjo, qik, nuk ka, digjo. Jo, jo, se fakti që aji ka këthy për gjigje gjithë të disu, do të thotë që ka ca gjyra mangut. Falemderit, ti e shumë. Unë e kam kuptuar më mirë dhe erë, me si ka pas pak mangësira në ca aspekte. Më kupton sepse aji do më thotë shiko, i ke thotë di për shumë, më këthej për gjyje për këta, i ka filluar, jo, nuk ka lidi, unë e dija, po ti nuk e dija, po nuk e dija, po nuk e dija, një riu bën kështu, a kupton, është në fazën e? Në fazën e? Atyre. Kujtë më? Atyre, pra. Asë atos më ka në ardhë. A, shikon? Edhe atyre ka pas me që regullime. A, shikon? A, një mua i ka me që regullime. A, pra. O, zogu, unë të dashuroj kur ti ofendojsh, pëse të bëjmë pytje për qajupin dhe nuk ofendojsh kur thua më ka në ardhë ato. Ose së më ka në ardhë. Je shumë kontradiktore si pasu në rëskëndër. Pa jo djetë, shkojmë të gazeta shqiptarja piko mushe, mushe, dhe spasito, pra. Okej, pensionet, sigurimet për të vetë punësuarit, mënyre e re se si do paguen shpirti him. Zbardhet urdri, kontributet për pensionet në qytet dhe fshatë, sa do të paguen, thot, të vetë punësuarit. Okej, shkojmë në shëba. Gjelen të nëzirë urdra, në shpifën. Po pra, Donald Luja kërkon arestimet VIP deri në këtë qershor. Ambasadori Amerikan për zotin. E, disi u po kjo kënga, kjo shprejhet e Lucy, hyri prilli doli Marsi, që është ajo? Edhe, nga janari në shkurt, nga shkurt i Mars, nga Marsi në prill, nga prilli maje deri në qershor, tha, pas ta ka qershor i lim për shtator, se do pim qik plash, këptan? Jo, gëdhet misini, mirët.
Mirë, më mirë. Ambasadori Amerikan këm gullë për prangosjen e peshqive të mua më mirë, i thashë, unë si e më mirë, hiqë me, unë jam shumë mirë, i thashë, më mirë. Unë jam fresk fare. Okej, sfida e negociatave. Rama ftes për pakt të dytë. Basha refuzon jeta. Kryeministri, të bëhemi një skuadër kuqezi për negociatat me Bashkimin Evropian. Kreu i PD-s, fanella jote është kanabis, si thot. Qa janë këto lafet pista, më? Qa janë këto lafet turpi, më? Këto fjallë turpi i ka thënë Gazeta Shqiptare, mjo unjeta. Qa gazete ishte kjo, më? Kjo është Gazeta Shqiptarja, piko. Atë shkoj që i ke tema Shqiptarja. Po shkoj, zimra qa Shqiptarja, Shqiptarja! Okej, po shkoj tek tema, bashkëpunimet për negociata, PD-LSI kundër, Rama dhe Mogherini apel opozitës, ndalë mos mbindje civile, jo lobim kundër bashkimit Europian shpirti. Pra, po shkoj dhe qik tek deti, deti, presje pasha, observator i ri në eri po ullëta, postu shtarake. O zogun, o zogun. Pra, le ta themi këtu që ti shko në detë, po në 10 ditë mund të lahesh vetëm një ditë. Pa, unë shkoj më shumë. Pra, ish për sauna, është për jacuzzi, nuk është për kështë. Sepse, ti do pra një koktejle, do të shezloni. Ata mikset e fruta, milkshake-un, unë jam pak i shtrenjë, zemra. E më heme se që që në shtrenjë ti, nështë ta se kalkulojnë fare. Kisha paguja vetëm këto që do ti, do e disa lek do kisha bo. Unë si zogjam pak i shtrenjë, zemra, kam pak shpenzime. Njëra, di gjotha, ti e bankomati im nëmër 2. Pse mi gotë se thashën, po je shumë i shtrejtë më da më bërë. Po s'pas ka sensa jo që ka thënë, nuk bërë kuptim se dhe bankomati tërheqë. Je shumë i shtrejtë. Okej, di qka tjetër, Iva Tiqo, e që na duhet vetingu për Berishën, mbaron punë Armina, thot Iva Tiqo, pra ka dalë shumë bukur Iva, turpi rritë. Si kush mbaron punë më? Që që thot, Iva Tiqo, thot këshu, që na duhet vetingu për Berishën, mbaron punë Armina. Ui, sa gjelos! Në faqen nënd, ka thënë pra zonjush Iva Tiqo që ka dalë shumë bukur e shok mirë. O, zogu, atë pëlqenë shkëllëzejnë të biri? Mirë, mirë. O, është bushteti. Si bushteti, bushteti, sëse s'ka qenë njërë në institucionë. Qunë babi ndryshë me bushtetë. Dakor, dakor, pra po ta kam fjallin që është dikushi. Po djallë simpatik. Po është dikushi. Po thot fizikisht, thot Dajana, që më s'ka të rrë. Fizikisht, zemra, vetëm paraqitja. Qa note i jep, nga njëshit e djeta? Nga njëshit vetëm djetë do t'i jep. Bravo. Vetëm djetë mushe, mushe. Po Arminës nga njëshit dhe djeta? Arminës një e, Armina ka klasmi, zemra. Ashtu, aha, na fojnë njëshit. Po pra, po nga njëshit dhe djeta, kaluam të informacionet urbane, një sekund siglë, një sekund siglë. Të t'jap dhjetë. Hermes, mbaje. Shkojmë të urbania, djeta. Mbaje, aty mbaje disë. Zogur, qa planit bukur të kanë bërë? Unë e ullë të stollat austriak? Qësha i buzë të rasha shumë? Ishte ideja e stafit ti me qunave të transmitimit për të më ullur këtë për të ndryshuar. Qa e të gjismet grisme, mo? Qa e të gjismet grisme, mo? Si e gris këshumër, birë, ne të mëzorëm të mamë. O zemër, një qenë gjatë rrugës dje ishte shumë i poshtë. E qa të bëri? Të shkeliu, e? Qa qenë një mafios që ishte Dajana, ja dhe një qenë tjetë. Ishte qunë besoj, se me gocat si kemi mardhënjet. Si? Unë nuk e pash nga, qunë apo gocë është kjo këtu që po kajlon. Unë nuk e pash nga poshtë e qëfar ishte, me da ka shofin të. Qunë, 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 ajde, mashallah. Pra, unë nuk e pash se qëfar ishte, me ta thënë. Ba e mirë mikrofonin, zogu! E, që janë këto patalonat grisë, mësë s'lejohen punë. Ha, e shumë bukur, shumë bukur. Apo, e dima, dima, folë që për fashion trend 2018, spring, summer, hot summer. A i ka për treguar tani lajmet urbane. Po pra. Si u gdhiti, e qki! Na tira unësja ime. Në fakt, atere... O zogu, mos e hiq më gojën nga kulloria. Gjatë transmitimit ju lutem stop telefonatave, ju lutem please, sepse më ndërhyni, nuk e di një numër në fakt, po edhe unë jam bylla, atëherë për gjithër që më digjoni, familjar, miqë, shoqëri, vetë më shkruani në WhatsApp dhe me njëherë unë do t'i shiko jenit pa numërt, por do t'ju këthej. Pa tjetër, sa mund t'jem për shumë rreth plus minus? Janë me një 3-4 veta, që a thë? Pra,
Imagino të të kisha marrë për gruntë. E të beshme. 5 veta që ti bin telefonit sa numër. Sa gjeloze do ishte bërë? Une, për zogune? Do të kisha fin mes, da jak i ditë. Unë s'kisha për talon me dalë të shpia. Po shte pragu dirës. Veta, nuk do të lesha me ram tok, zog. Në fakt, sot jemi zgjuar shumë. Do t'i blotëson të zemrat gjitha, nga milk shake-u, të i qumë shibio gjithë shka do t'a kishe. Ah, okej, super. Hemër, hemër, sa do i qabë. E, kupton të një sabur jam krasim. Sa do i që bo vetës dhe i që knash. Në fakt, sot besi jemi zgjuar mirë kjo koha, duke pak si me pikë. Nesër është djeli madhë. Ua. Pas nesër është djeli madhë. Stoplaja, stoplaja. Stoplaja të moro. Në momentin, moment, në fakt, duke të sikur do t'ja befi shiu. Ama më këto, kushta kam të fjallën befi? Befi do t'nisi sa më shpejt. Po pra shumë bukur. Nga sinonime. Edhe po t'as qaron. Në fakt, që është e vërteta, duke të pak si janë ullur, pak jemi pak ftot, unë personalisht, po më bërdhivë, që si më shbërmi, shi kokra, kokra, më besë. Wow, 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 qara abdominale. Ta shi plan detaj, e sa po e morëm një foto. Eko abdominale? Qfar? Eko abdominale, po eko. Abdominale. Të bëra me milkshake dhe lule shtrydhe. Imagino, zogu, të të derdhej milkshake-u. Ose një dom për rinjamshës. Jo, mi zemër se jam lave me shampaj. A ka gjë në këtë jetë luksoze që se kam bën bëjë? Jo, ishë me spumanta po me shampaj? Shfar ke bërë, shfar ke bërë luksoze ti? Dolce Prada, Louis Vuitton, zogu të donë, hej, gjizi të donë, ha ha. Pra, me thënë të vërë të nderim sot ti shpirti im. Qfar ke për luksoze pra zëguhon a i thuaj që këna knaj që pak se janë kurioze njerëzi që nga këtru kjo zora. Me thënë partetën kam bë shumë e shumë gjona, gjonat bukra, kam bë pushime shumë të bukra. Për shumë, pa, e pa, e për detaj, në lave të bukra e morën vëshme, në eftë një gjë specifike. Në një historit lezeqme. Pra, me qfar u lage si u lage dhe pse u lage? Jam lag me shampanj. Se të lagën zog njëherë. Kur dhe për qfar arsujet të lagën? Jam lag me shampanj. U lag e vetë? Pra, kemi lag, pra, gjatë pushimeve para 2-3 vjetës, në fakt me ishë partnerën time, unë mbaj mëndë që kemi njëm njërit. Bile sa jom quvi flokët dhe i thashën, mos, flokët jo të lutën, please. Sepse jam suar gjithmonë që kam shumë qef që kokën të alaj në parukeri, më kupton, dhe shumë rau herë në shpi, si jeni respekte. Okej, pra, ka shumë lezet me thënë të vërtena, kur të shërbejnë të tjerët, që të alaj. Pra, unë trupin e... Okej, okej, kalot të gjërë luksoze të lutë me me se sa po kalove... Ja, pra, po këtë kalë... Po kjo është gjërë luksoze... Shë si janë lagë, shë si janë lagë. Të lagë është luks, do më thëmë. Po t'i pëzësua që juve s'pas këtë një pas dush dhe jeni lagë, zogu, zogu. Që shajo prekja ashtu më zogë e fërkove gati-gati. A, ma, se i lodhe gjinsët. Ta tregova se si lagë e më puqim jeti. A, e më mirë. Puqim jeti e vetëmja dashuri. E di si është puna zogu nuk bën gjë pa kërcyër vla se e shof që është i karikuar për këtësi. Pune daloj e njof. Një gjë të vetë me luksit doja të dhja. E daloj e njof, do të shpërtheja i tani. Nuk ma thotë përshon, qa ka një gjë luksit? Po lërit kërcej pak t'i vi hardis. E bejnë nja 2 minuta shpejt Despacito talava pasaj flasi. Po talë është i zaja, është ashtë për të kërcyrë. O zogu, di gjë më biri. Pa e të kishtë edhe në i lekt pak. Unë se një fare mi zemër dekshas. Pasaj Ermes, di gjo, Fjolla, Morina dhe Shejk. Ti ke atë krevatin në Vienez aty. Po. Nuk të shtrijesh dhe të kërcesh të ajesh më bukur. A, manu, zemra, shtriju pak si Kleopatra, ajo periuda është shumë epshndjelëse. Gjej një këngë shumë nga ato që bëhet me skema. Sa të mungon rushi ty tani. E, po pse ka shpisi janë ato më? Sa të mungon rushi në përgoj, në përdor, në përgjitha ndejo. Janë pise? Kush? Tiri që ka to stafin të në të bashkis Ajsh pastruar të dy. Ua, atletet e mami. Jo janë të mijat. Jo këtë janë të mijat, mijetë. Më falë, pas kam pa mamin të njerë me këta. Po, mi ka veshja dy tre. E shef, pra. Mi ka veshja dy gjotë që. Në fakt nuk ka gjë më të mirë se sa kur i ndryshon, kur i ndën robat me një person. Si në gjanë o zimër, si sirin detit. A, qapami, e për ku pas ke qërë. E një sirinën e detit? Wow, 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 wow. Por pak do kemi edhe 7-10 kadeshin vesh. Si sa i qef ka bi. Ano? O bini, po sa i bukur që ke bësot më. Sa i bukur që ke bësot. A e dëgjon që a thotë? Mirë! O Beni, që ke bo shumë i bukur sot? Unë e do në të qenë, da. Qa do, qa do?
Dola të qëndër du, në Gjiro. A, dole Gjiro. Pa, dje ti që ishte zogu këtu në Gjiro, apo se dje? Jo, jo, dola të qëndër. Isha o koha kishe. A, koha kishe. Po, ja kam i dorish me zogun. Dedikoj zogun një poezit, të luta. Jeni qift perfekt. Këndoj zogut një këngë, bini. Qa këngë e ditë këndosh? Partizanin, ka fiksin. Në i këngë qa ditë. Qa dushti? Këngë rakije. Ha, bini. Këngë partizani? Ha, jebi për partizanin. Edhe pse unë jam e Tiranës, mund ta këndosh partizanin. Partizani. Jebi? Partizani. Partizani. Opa, bravo. Ajo Gjileta? Ajo Gjileta? Ajo Gjileta? Qa është ajo? Gjileta, Gjileta. Që është Gjileta? Gjileta, bicikleta. Ajo poteri... Hoxha, e ka gruj Hoxha Gjiletën, e ka burë. O, Qiljeta! Qiljeta! Puqi puqi me mua, jo, s'ka puqi rushit të dua. Ja, ku e ke falsin e Qiljeta. Puqi, puqi, puqi! Hajde, puqi, puqi. Zogu, pastaj do vendosim bashkëpunimin e Qiljetës me Noizin, më shumë se dolar, sa të e në qarë, është kënga ime preferuar. Barua minutë, Beno je një shqitironës. Beno, rria të shpirti se do flasim për Shqipëri në Bashkimin Europian dhe mund në japë është dhe ti një ide. Një ide, vete 5 minuta jemi aty. Beni, apo të na e fusin është idea? Unë e me... A fusin apo të na e fusin? Da fusin di rama. Po, bravo, bravo. Muxhe, muxhe. Hajde, pas pak, pas publicitetit me Benin që do na japi mendimin e tij për temën. Shkojmë në publicitet. Në publicitet, na. Tema e ditës, zë një hapësirë të rëndësishme edhe pse në pak minuta për t'i përcjellë sigurisht çdo ditë ndër një informacion më tepër për para se t'kalojmë të kjo. A i vjen dhe largohet t'u ndonë shien time dhe këta e bën vetëm me Segafredo. Segafredo kafja më e mirë në treg, me shi edhe aromë të pak rasueshme, bon që të përbaloni një dit energjike edhe plot me pun, mos haro, nise ditën me një kafe të mirë si Segafredo, falemderit që e pjesë e dit e re. Puç-puç. Puç-puç. Unë nuk e rufis do dhe i kam deke njerëzit që rufisin kafe, por besi është mirë me thithjen. Ja. Rufite. Unë së rufita fare. Edhe unë duke e malë ku këshu si me stil. Si si më vjen. Oke, presim herme si me Benin. Jo, jo, temi njerë temën e. Do temin e temën, Shqipëria në bëhe, më. Po e tha, më, pëqa ja, Shqipëria bëhe. A jetë akord se unës jam? Po, zemra, po pritë se s'kam bëha si qo. Mi, po, a jetë akord për futin se unës jam, për shumbë. Po, ta shti. Se do shkojmë gropore, do shkojmë si Italia. Do shkojmë si Greqia, jemi mirë, rrim me lekon tonë. Po, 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 diqo da janë. Shku t'i ke halën t'i kjo pjesë ato ti? Po normale, se që pjesë. Diqo, nuk është se ne do shkojmë grop. Për këtë t'ishtë sigur që kjo është, mëse sigur se jemi në grop dhe do shkojmë në grop akoma. Ne nuk jemi në grop, besi. Ne jemi në grop. Se shqiptarët bënë gëgja jetë të mirë. Ja, ja, mësë, flasim ne për një pjesë shumë të vogër, për nuk në jashtë Tiranë në njerëzit vuaj. Gjithsesi, ajo ideja është kjo, që do më thuaj se disa shtetet cilat ka një ekonomi o stabër, një ekonomi problematike, ashtu si kur Italia dhe Greqia, me këto shtetet ka ndodhur të kenë një loj varfërimi për shkak të futjes e euros si pjesë e sistemi të përdorimit të parave, aty fillon dhe problemi, pse? Sepse në Itali, kur u fut euro, u këmbyje me 1.000... Po edhe këtu, zemër të bëjt po e një ta gjë. E 36.27 lireta. Ti do futesh. Që do të thotë, nësë ata atere me 2.000 lireta blini një karoc me ushime, ti do futesh. Sot me një euro gjysë blin një më. Urdro? Blin një më. Lë? I? Së i? Lë së i? Dëgjë, unë mendoj që ne na duhet futja në bashkimin e Europian, por që të futesh aty do jesh një kukull druri, jo se nuk jemi tani. Ja, ja, pëse të duhet të shtetë në shtetë? Me pe, e ta përmë shë, qiki, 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 qiki. A do të thëmë besi pëse do shpëtoj shqiptarët? Në një mënyra për një tjetë, të tregoj në bëhe? Ja, të tregoj besi diçka. Ka një problem shumë të madhë. Unë nuk jam takartë. Nëse sot neve kemi shumë njerës të cilët riskojnë jetën e tyre.
për të kaluar këto 3 mujorshat, e ku di mendrime emra. E ku di situata është të tilla, atëherë do të më thjesht sepse ata do të kenë të drejta për të punuar në atë shtet. Nëse neve hymë me drejta të plota, se mund të hymë me të drejta turistë. Mund të hymë edhe siç e kemi zakon. E kupton se ne jena bosat ndaj. Kështu që nëse në momentin që ne do hymë me drejta të plota dhe drejtën e punës do ta kenë, atëherë unë e di shumë mirë që një pjesë shumë e madhe do ikin. Më kupton? Mirë po, ikja jo gjithmonë është e keqe, sepse shqiptarët e kanë treguar në jetë jetëve që ikin, po mendjen e kanë këtu që nuk e kuptoj pse kanë këtë lloj koke. Nuk e di më, kemi këtë zemër kështu. E, pse kanë këtë lloj koke? Dhe çfarë bëjnë? Punojnë andej e sjellin këtej, punojnë andej e sjellin këtej, punojnë andej. Sepse të kalosh nga dhallat e vera është kalimi i madh, dhe ne kthehemi te dhallat. Ku është balta më ëmbër se mjalta, thonë në Shqipëri. Në Shqipëri. O xhoga, ai do ketë një mendim, ka, ai është një djalë që... Ma gjithë qatë regu do ketë ajo zemër, se një nga një treg në 3 milion, do shkojnë në një treg me 1 miliard njërës. Për sëmë është që të shkojmë në BE. Për zogun. Pra. Dhe madje të shtrihet BE-ja deri në Tajland, Kin dhe kudo. Bravo. Zogu. E ku që i mjeti? Që keni gjvesh, apo është gjvesh vetëm beni? Jo, zemër, unë i gjvesh, ta shi në verë, unë vetëm gjvishe, me thënë të vërtetë. Në parashikojt një verë, super e nëzej, do të kemi shumë gjvesh, në fakt temperatura shumë përjaka. Qa ka beni, ka ftot beni që është? A ke ftot? Në ja, s'kam ftot, do. Ja, e mirë, shumë mirë, zemër. Shqyqyr. Në kufjen, s'ka gjë. Do kufjen, do kufjen. S'kam ftot, ja. Po jepja kufjen, o, zogu, se e ka me qef, tani, pse ja prish ashtu? Ja merë kufjen gjithinat. Është shumë njëri pozitiv, mbi të gjitha. Unë e dua shumë. Është njëri e së kam ftohtë. Beni nuk e ftohtë o zemër se mos ftofesh. Ja, ja, unë është mi hapë bukë gjithë me mish. O, drejtë, bravo. Beni, qëfar mendimi ke për Shqipërinë në bashkimin Europian? Ato, Edi Rama është. Po, pra. Kua, që do bëjë Edi Rama? Do na fusë. Edi Rama ka... Muje... Unë i qatë ditë e qatë e Edi Ramës. Ha, qa tha Edi? E ka sha e bashërëj. Aaa, e këptaj. Ha, e ka i natë bashënëj? Pse beni e shau? O do, o do. Pse beni e shau? Pse e shau? Edi Ramës, unë jam i Edi Ramës. Bravo, Beni, bravo. Beni Sapo ka deklaruar që është me Edi Ramën. Edi, pas zogut u shtua dhe një. Ja, ti me salën. Bravo, Beni, bravo, e ka gjithë. Të kësh gënyër, a? Ua, zogu është me salën, a roba. Zogu është me salën. Sa mirë jeni ndarë këshu. Njëri me salën, tjetëri me Ramën, o zotë. Me pësërë, jopë. Me pësëm, bravo Beni, bravo. Bravo Beni. E mes binde Beni që të kthejt me salën. Edhe ti duhet kthejsh me salën, fakt që është e vërtejta. Pse? Po afruja dhati mikrofonit, zemër, ta digjojmë dhatë. Bravo Boni mund, bravo Boni mund, shu. Ha. Bravo Boni shu, gjell me mish. Po, pra Rama i ka dhen gjell me mish, ndoshta mos ja ka dhen o zogu sala pa mish. Po, mish bule. Mishpullës. Mishpullës në pëlqenë shumë, po gjërat e detit kryesisht, bi, i kam shumë qenë. Seriosisht fare. Me thëndë vërtetën, ke ku që i mjeti. O zogu, unë mendoj që ti ke një sot e gjallon me peni. Digjoj qikë, si? Jeni qift ideal ti me peni. A su? Për zotin. Ti duke imaginon do. Ti do ti plasësht për extensiona, a i për gjell me mish, uaj, di qa kombinimi është? Në fakt, zemër që është e vërteta, vazhdojnë t'jen trend extensionat dhe gërshetat edhe këto sezon pra në verë-verë, pro preferohen shumë nga vajzat e reja që është e vërteta. Shumë extensionat me ngjitse, me silikon dhe me ruaza shpirti. O, birë të vde zemëra që i di gjitha të. Po, preferohen shumë që është e vërteta, por... Në fakt është shumë vajzë e preferën edhe këto me kapë, se për të nëse dëmëtuar. Ta një pytja ime është me që jemi të bota e femrave dhe ti ke bërë dhe një liber, dhe sa i njefti botën e femrave nuk e një pas një. Se kjo plan dhe taj është një kryefe, për qa një minuto në dojështu 10 për këta. Zogu, mos u tërem, zogu se dhe pish kafe, më bërë ishte batur. Do plasë Beni, zogu. Zogu, sa e të flasi Benit, t'ja japësh mikrofonin se unë e kam pik dobet Benit. Në fakt, zemër, unë para një viti paka shumë kam djerë një liber magjia femërë. Po, e di, tani një sekund, pytja ime është tjetër. A duhet vishen getat në këtë kohë nga femërat, zogu? Qfar sugjeron zogu? Atere, shi qfar sugjeroj unë si zogu? Që nga data 1 maj,
E deri me datën 1 shtator nuk ka geta. Që nga 1 maj të fillojnë pra të zhveshjet? Që nga 1 maj deri me 1 shtator s'duhet këtë geta. Pra, dhe këto ditë të prillit? Pa, edhe këto ditë të prillit. Pra, sepse ta shqesh në zetë mi zemër, a kupton të marim dhe në qikë, sepse... Po, pëse si a ke bëjt që këthojnë të benit si që ke bëtujat? A e shef që ka një orë që po torturohet? Jo, digjo, kujtë si duke duhet i hajkë. Kujtë digjoja ima? Kujtë digjona i zërin tim? Sepse shumë njerëz në... E digjon sepse kanë hapur që... Nga makina të rësëtimit, oke. Beni, Diana të do shumë! Diana thot të dua shumë, mos u mërzit, thot jesh shumë i mirë. Jo, mos u mërzit, më thash vetëm të dua shumë. Diana! Hë shpirë! Diana! Hë zemër! Diana! Hë zemër, falë, të digjoj! Diana! Nuk digjon, po Beni po të digjon! O zogu, thuaj që po e digjoj më birë. Po të dëgjon, thot shumë mirë. Hë, jepja mikrofonin tani. Diana! Po zimra, unë. Diana! Hë, Ilsa. Nuk të dëgjon. E, po në dje shkove të Varezat? Aha. Po, pse shkove të Varezat? Diana! Po. Unë dje shkove të Varezat? Shumë mirë e bëre. Shumë mirë. Shkove ati të babi? Oke. Beni në dushon. Dushon atë veshin. Për zotin në dushon. Nuk dëgjon mirë, jo. Beni përshëndet e Ermes, do jemi të guzhina se ka mbaruar. Unë isha martu me Benin Shuki. Ajte të shifë. Êshtë dja shumë i mirë, pashka se... Mirë puqimi e ti. Êshtë momenti i sheftitit, është momenti i sheftitit. Po, ashtu me këmbët lartë do e prezentosh? Po, prezento e pak, aman, ha. Jo, ma ashtu lëri këmbët. Ashtu, ashtu më zemë lëri këmbët lartë, ti ke këmë bukra në drejta si qëri, bërë, është momenti për të shkuar me njëherë. Prezence që ke ti se ka njeri. Njeri dijet, është momenti me njëherë për të shkuar të kësheftiti, kemi edicionin informativ dhe në bas orës 9 do t'jemi sërish pëse bashku Zogu Besi, Diana Mushe. Jo, jo këshu, Diana Besi dhe Zogu me këmbët lartë, pas pak. A thu? Pa. Jema jo se Beni, Beni, te Beni e zëm vetë, a i për të mposh të frikën filloj, partizani lupë vlë, dhe takë të në ishë. Okej, do jemi në këto momente sërisht edhe me Hermesin, por edhe me informacionet e... Kush është Hermesi? A i ka emër? Pavli. Është Zogu, është Pavli, është Paloma Negra. Po kurse si jo Hermesi. E ka vetëm thjesht emër për kalim pashaporte, kështu. Paloma Negra. Dhe ti e puqi i mjeti. O, drita, bërë, që si kam hypur, si për, si për. Qa fezë gu, ku i ku Beni? Janë djemë që kujdesë. Më duket se ke kafja. Shumë, a, pas kemi qënë bashk. Jo, më duket se te kafja 500, që aty duhet ketë hypur. Po ti se... Sa mire një dhe ty e te kafen 500, që burë. O, bes, e, me që jemi te kafja. Kam një shoqel, edhe mora unë djenë telefon. Ku je, hajde pim në i kafe, tha shumë të ambasadat, po aty në faktër zonë shumë shtrejt. Kafe 500, po. Kja prit, jo zemër, jo, hajde të kafja 500. Po mire ka se kafe është, qise si? E disa më trishtojnë këto mua bete varfërie, mua më ikën trurin. Diana, është një kafe puqi, mi disë rrugës ka vajës dhe që delë për Muslim Shqip. Pa ty gjdoj gjë është 500 euro. Sa po i bo një reklam falas? O puq, po sa e madhe është rruga ka vajës, o zemra. Nuk ka asë gjë palek më zogu, a merë veshti që s'porri gruja me burin palek? Mire ke, ke shumë drejt nga një anë. Palek në morë. Hikën, vdicën ideale tona, vdicë shpirë gjërësia jonë. Për shumbull, ja ti qonë këmë. Me imi këtyrë në një, we are living in a material world, and I am a material girl. O, Hermes, ka një pytje, po nëse ti qonësht në këmë, do të regojë ndryshimin me disa sa që tha Diana dhe sa që thua ti. Pasaj do qonëm, që ta shi Saula, s'kam nërë. E disa e bugur është, ja për shumë, po të qonë të Hermesi në këmë, më këmë të po ta shofësh nga njëra anë, është njësoj si nga anë tjetër, rafsh. Pastaj, pastaj. Që je, jo, zogu, e di qa po thot ky më? Që ti je dras. Pale të thot mi zemër qyqa, ku do me ja diton? Ua, që shkjo gjelozi. Po që shkjo, pa, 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 liv. Qo pa, zogu, vetëm harkun e belit sa e ka. Jo, e ka harkun e belit në vjeke. Qo, zogu? Trego harkun e, ua, u zhvish, e, Hermes. Jo, mos u zhvish, zem, o, bo, bo. Ja, baje. Nuk është aji një siren deti? Po. Siren toke se deti nuk dinon. Po. Po siren toke është. Siren maske.
Dëgjoj, ai mund të thotë çfarë të doj, por faktet flasin vetë cilësia na diferencon shpirti. Super. Cilësia na diferencon. Ka dal dielli në këtë moment. Bravo. Ka dal dielli. Wow. Si ka mundsi sa herë flet ti del dielli, hë, rregulloj. Në këtë momente në fakt për sa i përket ti je dhe gaforia zemër, gaforia të gëlbëron. E vërtet. O jeta, për sa i përket kohës, tu përjashta për gjithë ato që akoma s'kan dalë, në fakt është shumë bukur, mund t'ja lejojmë vetes edhe më këtë shkurtra, por sigurisht me një xhaket, një xhakovent, pasi kjo kohë rrie, rrie, a kupton, dhe hikën dielli në qintën e sekondit. Pra është kohë që të gë? Njen, është një kohë shumë e poshtë, shumë t'inzare, Zogu duhet thënë. Zogu është një haj? Klas. Mali më zemër haj ma li. Haj ma li. Ta kam thënë si jesi haj ma li. Haj ma li haj klas. Ashtu. Zogu vdes për? Kruda. Dy? Kruda. Jo, një sekund. Dy? Zogu vdes për by? Rek. Bravo! Ej, edhe dy byre, edhe disi dy byre këto në tjenë me mish të grirë. Dhe me mish të grirë. Jo, pa domate, veç me mish me qep të nxehta. Po zogu ti bën mirë ka? Fja. Rota doja ta ja. Se të bën mirë ka vitamin D. Jo, me thënë të vërtetë, ua, se duaj do. A keni një palë syze aty më? O zot, kam unë 14 palë, ti kisha bërë një palë dhurat. Se s'flas dot se nuk shet dot si biba për balë. Zogu, syze dhe çant, dhe çanta, hajde se ka Dajana. Edhe këpuc nuk jam keq, po do doja dhe ca. Puci lan makina ti? Kush lan makina? Çfarë këtu ma bëtëm? I thret gjithë dhe puqi. Byr, byr, byr. Janë syzet e qunave të stafit tim. I falenderoj shumë. Syzet e qunave të stafit tim. Të janë të Rudolfit? Në zënësit e klasës jo, time është një film apo shqiptar. Dolfit. Dolfit, janë të Denisit. Është turni i Denisit dhe i Dolfit. Javës tjetër është Gjabafti. Hajde, Erion, mushe, mushe. Zogu, kalojmë, tani është momenti i shkëmbimit të informacioneve. Mushe, mushe, Gjabafti, kalojmë. Për shumë, do të di si e mbajmë. Ja, të japim, që të të dali turpi ty. Po, ku kam turpi, unë, turpi ka dali para 5 vjetësh. Harroje. Pra, Santa Cruz del Islote, Zogu, është një ishull magjik me 97 shtëpi, një shkollë, një restorant që funksionon si një port dhe një shesh i vogël në mes të që jep ishullit rreth 1200 banorë. Santa Cruz del Islote ka rrugë të ngushta, shtëpi shumë gjyshe, nuk ka ujë të pastër të pishëm ose kanalizim, dhe ka probleme me trajtimin e plerave ose të ndonjë. Mbyllet historia, kjo është një mbyllje tragjikshme. Po, të thuash Santa Cruz del Islote ishull magjik dhe pastaj pas ka probleme edhe me plerat, nuk është më aq magjik sa duket. Byr. Zemra vetëm se ka një gjë. Ti duke i pasur syt plot me lëng dhe shprehës, nuk të shkojnë syzet. Sepse të nxjerrin pak si beni. Kur ha thënjt. O zemër, i vura sepse më bie dielli, më mbrim të syrit dhe nuk flas dot. Ama sa probleme kemi këto brimat, njëherë të bie dielli më të brim syrit. Njëherë të të shpojt brima e veshit. Aman o birë, aman. Mbyll i vrimat zogu se do në rahim. Një informacion që unë kam në fakt puqi i mjeti, puqi në fakt ka të bëjt që është e vërteta për një vajzë e cilë në fakt pas publikimit të një libri, pas shumë është marë shumë me politikë motra një këngëtare e të një orë shqiptare e cilë dhajo ka vendosur të vi me një klip, në fakt është pritur shumë shumë mirë, pas një beteje shumë të gjatë me një smundje shumë të keqe, ajo i ka dhënë forca vetës që është e vërteta dhe ka vendosur që cili një klip, gjithashtu sjesi për të mbjetuar, për të punuar, bën 2-3 punë, këndon dhe lokalet e natës, projekti fundit i kësaj vajze është sjellja e një klipi dhe unë e përgëzoj shumë pa mas pasi një beteje shumë të gjatë me një smundje të keqe. Ajo dhe më thënë i ka dhënë vetës shumë shpresa për vajzën e vogël 5 vjeçare dhe si thonë asaj, nëse ti do më thënë diçka mund të amposhtësh, jeta vazhdon dhe do ketë gjithmonë gjëra, pra shumë të mira. Kalem të një informacion tjetër se këto gjërat me trështim s'më pëlqejnë. Po, puqi, në fakt do të kalem. Këto fjalët puqi, poqi, këto nuk e di, ma i shtruni me këto puqi, poqi. Në fakt, zemra, do të shkëmë një një përgatit me letër sot. Ati, ua, apo pse qa vjun këtu habare, normal. Me të barin një shumë e lehat të këtë gotë të fundit. Ti mund t'i hasht të gjitha përveç barit.
Në fakt, më zemra ime, digjo qik, një familje shqiptare më ta, ishin shumë keq me lekët pëq. E ta shikjo do fejon të gocën, qa të bëj, e vetëm ja zgjidhje ka vendosur të shesi veshkën, një zonj 55 vjeqare, po. Shqiptar janë, besojo, se këto u futën borç për dasma. Zonj shqiptare, thash. Shqiptare, e vetë mja zgjidhje në fakt që kjo zonë... Ure, me vërte ku shiten veshka, zogu? Me ta thënë të vërtetën, unë nuk e di zemër, unë di gjoma... Po, meri këte informacion se kur nuk do nga duesh më, do të shesim veshkën, për qa nga duesh? Po, di gjoma, nuk e ka menduar në njëherë të pjesë, nuk e ka menduar në njëherë të pjesë, o një halë me pas, një halë me pas... Mikrofoni nuk e ke në... Zogu! Harrova. Zogu! Gjoba, fluturon nga larkë! Po, bërë qa ka? Gjasa bi telefonin... Jo, se do të tregoja një mua betë, prit! Ta shikur... Një halë me pasën e bi telefonin... Jo, zogu, të lutem, do me imitosh pa kur më merë mua ati që si fra... Se i qanë... E puqë, qa jetu bë? Të zogu zemër, se jam e fmit e vejgjel, qa kishtë shkupit? E bone me 7 fmit të shi. Ja, shumë të herë në fundit, jam e fmit ve vdek, shasot dhe. Po, se më kishin arde dhe ca për vizit. Si, ma, ma, bëj dhe një si, bëj dhe qanë. Ashtë një tuf me be. Po, ma qaj, zjate i qik, zjate, qa të temë të dhe. I bje, Dajana. Po, ti për qarë si i bje? Pip! Prit. E hap nga zilja 7-8. Edhe unë. Alo, ha zemër, qa bërë, si jeti shpetin? O zogu zemër, si janë një tuf me fmi këtu, qa ki, shumë ta herë në fundit. Një zhurmë shumë e madhe, beba shu di gjonë të herë në fundit. Po, po, luani nëre, i mbler gjithu në aty të luani. Pa pëse si teti qetësi absolute, po flasë me zogu në qetësi? Kalamajve, unë t'i zemë qetësi? Ti duhet të thosht e kështu, qetësi zemra? Unë edhe kur janë qetu një harë boj, vej muzikë një lojë. Respekte, respekte. Pra, he puqi, shpejt zemra se ka një tuf me beba këtu, qa kishe zemra ime, pak shpejt. Ti qa i thua pastaj? Pra, e lam të kjo zonë shqiptare. E cila pra, si që thamë, zogut ka ble zemra, ka ble puqi parfumë? Bëje gati nesër shpirti. Nesër pra kur dvish. Futët e makina që sënte. Si bërë. Që sënte. Këm po kështu si kur një purdra, kështu e barda e shile. Më njëf? Thashë më akshu nga televizori, thashë më si që shoqëri, okej, kalof shmir, mushe, mushe. Pra, dhe kjo zënë qofi. E sa jove ishte monolog i momentit, e? Pa jo një gocë me një gjaket të bardë. Pra, zogu, ku ndryshon dialogu nga monologu? Pra, monologu është frasësh me vetën tate, kurse dialogu është një bised pra me vetë të dytë, unë edhe kameramani Denisi, apo operatori tjetër, një staf vërtet shumë i rëpullushë, mushe, mushe. Ajde, shpirë! Kalojmë të këpjetja e dytë. Kalojmë. Nga që kemë parua për redaktime, kështë, ku ndryshon fjalia e shquar nga e pashquar? E shquar nga e pashquar. Jam duke të formulove pytje nga bimë. Ku ndryshon një fjalë e shquar nga e pashquar? Nga para fjala. Mere vrit vetën. Nga para fjala. Zemra. Një djallë. Djalli. Një djallë e pashquar. Djalli e shquar. Gjugja, po këto e kemi bërë që në klasë parë në mizemë. Po të kemë parë për redaktimin. Po s'ka lidhja, unë kam supikat presjet. Si formulojë teksti, si bëhet pytja intervjisës, si mi marrë me planifikim gjusor lëndët, redatim teksti. Kur ka vdek Skënderbeu? Qyë që e gjetë ti. E, digjoqik, për Skënderbeun, ata digjoqik. 1460 e... I hadora, nuk e ka korë në Skënderbeu. E 68. Në janarë më duket, po... Hajde, zogu, s'kaj gjë se je shumë një me ledzimin e ti ke ledzuar gjërat vlefshme, ka qenë një revistë femra moderne, ka ca misrin, do me thënë, ke ditur qëfar të zjedhësh, nuk mund kështi në bibliotek të loj gjërash. E vërtet. Në fakto, zemër, do të shkojmë me një herë, e vërteta, tu nga palati operas dhe bali... Baje pak mikrofonin afer, o zogu, se në ndikin dhe nga radio, se ma o qëtruri. Po, me zemër, se afer, ja, këtu drejtë, kam shi si porri mikrofoni, drejtë, urdhëro si porri, shpisa. Sa, buku porri, po i që ato si zemër, se ti ke sytë shumë shprehës. I vret djeli, është e vërtet, se janë plakët e bardha.
Mraf pika. Oh. Hë zemër, nuk shef kështu, ë? Mbaj, mbaj se që. Mbaj, mbaj, çfarë? Ta plotsoj qefin, emi mirë valja. Jo, jo, nëse të vret dielli mbaj, ama. Skagje, e po ta plotsoj dëshirën. Hajt valja, skagje. Nuk dua asgjë që të të vrasi, dua çdo gjë që të ta bëj qefin, jo të të vras. E di zemër, e di. Në fakt është shpirti im që është e vërteta, virgjëria në disa krahina akoma ruhet dhe konsiderohet me fanatizëm. Virgjëria e kujt? Virgjëria femrave, pa, po e kujt tjetër? Po pse jo dhe e meshkujve? Jo, nuk më kuptove. Virgjëria, qarë ruajnë femrat? Atëherë, më digjo me vëmëndje. Jo, qarë përdorin për të ruajtur atë është idea. Po nuk e ruajnë pra sot është 2018, apo vjen 2019. O shoqe, dëgjojnë qik. Në fakt, është shumë budalalik. Pra, ndaj përpojnë 10 qepje në ditë. Hajde mi hajde këtu tiranë, se kërë jo tiranë, jo, se kërë jo. Jo, është informacioni i ditës, është rritur numri i qepjeve. Qepje, shkepje. Jo, jo. Më dëgjojnë qik, në fakto zemër 2018. Është rritur vërtetë, nuk pëtallem. Në fakto, Diana, do diskutosh akoma për virgjërin, është akoma një budalalik shumë sepse. Virgjërin e kujt pra zogu? Atëherë, më dëgjove çfarë thash? Virgjëria akoma e ndërruhet. Po, po të dëgjoj, më zogu, po ti s'po përgjigjesh më biri. Po, atëherë, në fakt konkretisht gjatë një fejese para disa ditësh, në fakt që është e vërteta, në periferi të Tiranës, ka marr djali, ka çuar vajzën ke shtëpia, ajo tash nuk ka dalë virgjë, ti ka hik truni, ja, kupton? Po pse kjo është thënë që ishte e virgjë? Se ka rrit ai, ka dhënë ai buke kripe gjitha, e normal që ka hik truni. Dhe më e fortë kishte kthyer prapë te shtëpia prindërve, kishte kthyer mbrapsht. Edhe kishte thënë kjo, dëgjoj kishte thënë, puna këtu. Po ai çuni, a kishte qenë i virgjë? Ja. As ai? Po shëpër. Ai nuk kishte. Çe paskan qenë njësoj, pse që ka mërzit ai? A i nuk ishte qënë, po për në meshkë gjatë janë shumë ndryshë, a këptan? Sepse ndryshon mashkë si në nga ty... E thënë nga ty... 2018... Më të gjo, e dikë të shpenjë, që ne qunat lahemi me një kanoqe ujë. Pra, u la, barun punëve, ja u fava unë të ashi. Pra, raporti femër mashku. Pa varsisht se ditën e sotme jemi gjithnjë më shumë drejt barazimit të raporta dhe gjithnjë më shumë meshkujt po kryesojnë top listën e ndërhyrjeve estetike në mbar botën. Pa varsisht kësa juve meshkujt lajni me një kanaqë. Po, pra, ta shjerë me s'më trego pak. Pa. Me që se kjo djali nuk ishte i virgjër dhe tisa po e the. Dhe ndërko kjo vajza nuk ishte e virgjë dhe tisa po e the. Kjo është një lajmi mirë, nuk është lajmi keqë. Pa. Pse do thuashtë? Pra kemi ditën të zhvirgjëruar një ditë. Nëse vajza do t'ishte jo e virgjër, atere me kë ishte zhvirgjëruar mashkulli është pytja ditës. A me në i shoqe që ka pasë pra po ndryshën që të nga gocat më. Nuk e dim neve shoka po shoqe. Kështë që ka vajze mirë. Digjo mua tashi, po në fakt për femrat, pa varsi se neve këto gjëra akoma nuk do ndryshojnë kur, se shqiptarët janë shqiptarë, a kuptan? Po, ejo, Ermes, tashi, ti nuk je këtu për të thë shqiptarëve që janë shqiptarë. Po, pra, ku shqe ti për t'i gjëkuar? Ti e era dyshimi, ti e wind of change. Mirë pra, dakord, më di, unë, atere, ideja është këtu, pra, thelbi ishte kjo. Mose nga tërë magdi, se me të futë zogu magdi, të hedhë tuqë, se di tri gju, qëfar është wind of change? Si? Qëfar është wind of change, zogu? Windows është një, pra, dritarja e ndryshimit, koha për ndryshim, Shqipëria për ndryshim. Jo window, wind. Wind of change, Scorpions. E ndryshime. Scorpions. Do ndryshojmë. Sa bërë një këngë në vitet 88. Pra, do ndryshojmë gjëra, duhet të shkojmë për para. Jemi shumë mbrapa. Vazhdojmë të ngjelemi mbrapa shumë. A kuptan? Ja fundi, edhe kjo ishte këshu ndërkë. E kuptove të? Jasha Diana, Tunde Besi, DJ Yuri, Jasha Lucy. E qatë, zok. Ma bëj një këngë për like-ën dhe në atë qonë publicitet. Nesër, tashi, nesër. Hajde. Apo sot, se ka e mene vërtet, Lali. Fation, po Lali kemi mësuane, se shumë dashuri. Jasha Lalka, Jasha Klaudia, Tunde Lucy, Jasha Besi, DJ Zogu. Bravo, bravo. Pra ti gjithmonë na mbled në një partuza. Pra, regjia në këtë momentit do tjetë duke duar të rokinë. Bravo. Regjia dhe? Pa. Thashtë të thau gjia. Kujdes, kujdes të bën shumë. Zogu, a birja, ama se e kemi mbled me lekë, shpirë që kemi mbled t'i gjua që ti. E di, ta besoj, s'ke faj, puqi. Oke, publicitet, puqi. Puqi.
Shifë minister o puçi. Upse, okay, po le pushim. Hajde po ço puçi. Kalof shit mirë puçi. Pushim puça. Je pushim o puçi. Gzoj çik busjet, busjet. O po ço puçi. Hajde. Shifë ça bota. Pra kjo është ulëri ma thirrse e kënaqësisë së zogut. Publicitet pas pak i ftoj gjithë shqiptarët të qëndrojmë ne sepse do të marrim vesh për kreditë buta në Bashkinë e Tiranës.